Lagja Griz. Kur është ndërtuar si zonë informale? Se këtu ka qenë tokat arë. Kjo është Mbas ndërtuar 91-shit. 91-shit. 90, para 90 edhe vazhdim. Po. Po kur Para morën 90 ka tokën? bërë unë. Do më thënë, Para 90 ka bërë unë. atëherë që në vitet 90 që fillon ndërtimi i shtëpive këto, filloi që të popullojë. Po. Shtëpitë janë legalizuar, Po, të Po. gjitha. do më kemi me Po, Të gjitha, po, të gjitha, të gjitha, kam me të gjitha. dokumentin. Po. Të gjitha. Ashtu. Rrugë u kanë bërë rrugë? Jo, apo i keni fa, bërë vetë? Ne e kemi Kemi bërë bërë vetë atë vetë. rrugën aty. Të gjitha rrugët i keni Të bërë rrugët, vetë. Vetë, ajo, edhe këtë, vetëm edhe- ajo, edhe ajo, atë të- ajo, ajo është bërë, e ka bërë dikur, shumë shpejt. Ishte rrugë karrosh që kalonin në kohën e kooperativës. Edhe- Ne i kemi hedhur gur. Po, do më Vetë. ju rrugët i keni shtruar vetë. Vetë i kemi vetë. bërë. Ndriçim rrugësh keni? Jo. Ne s'kemi një kosh, As një plerash kosh. s'ka. Një As, kosh. as kontejner për tjetër mbeturina? Jo. O s'keni. fare, një kosh plerash. Kanalizimin e tyre të Jo, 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 Fare, fare, Këtu fare. ka, këtu ka ngelur zonë informale. Hiç, Thuash, zero. Kështu si u, kush u merr si njësi administrative? U merr Bashkia Portës, Patosit apo Portës, Fieri? Portës, Portës. Po, u merr Porta, Porta. Fieri. Po. Porta. Po kanë ardhur kështu kur janë votime për deputet, për kryetar bashkie, u vinë u takojnë Vinë, po, sa kush gënjejnë ata- edhe ikin. Vinë, sa gënjejnë edhe ikin. U kanë premtuar që do Po, Do ta bëjmë pse njerë, rrugën, pse njerë, ja Nuk dhe, na i bëjmë. edhe kësyllat vjet i prunë ata, i lanë ja aty. Edhe ja, nuk e shpërndan. Këtelat me fjalë. nuk i shpërndan. I lanë ja aty ikën. Sa banorë bet afërsisht kjo lagje informale? Nuk flas vetëm për këto shtëpi, po të gjitha këtu që ka qenë tokat. O, këtu mund të jenë mbi 80 familje, mos me. Po. Mos me, se fillon gjë poshti. Po, atëre ka kopësht shkollë për Jo, Fare, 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 as. fare, Ku i fare. çoni kalamaj? Në Patos, Unë për shembull nipin mbesën Lalër. Lalër e kam Çon çuar. Lalër. Po, i Na zini ke çdo mëngjes aty lart. Në Patos, Do të i nxini në këmbë deri në atje. Kërë, që do bëjmë? Kjo Çfarë do është bëjmë? jeta jonë. Çfarë do bëjmë? Kjo Kështu, është Këto shteti janë kushtet. Që po bën këto gjëra. Faleminderit. Po fali ku do heq. Po të kemi pak rrugën, të kemi rrugën edhe koshin. Dritat unë i kam bërë vetë. Ujë të pishur keni këtu? Jo. U kam pru? Jo. Do të thënë, juve Asnjë lloj ndryshim gjë. rrugës s'keni. Asnjë lloj Kontejner gjë. për tjetër mbeturin Asnjë gjë, asnjë gjë. asnjë gjë. Kanalizim të rrugëve të Jo. Ujë të pishur? Jo, as pak. Fare, Po mirë, shtëpi keni me I tapi kemi, të i kemi, rregullt ato, i i keni kemi. legalizuar. Çdo gjë i kemi në rregull. Po. I kemi bërë vetë me forcat tona. Po. Edhe energji që kam sjellë nga kamera, nga kabina që kam sjellë këtu, kam sjellë me lekët e mia. Shtullat me lekët e mia. Jeni akuar ndonjëherë te njësia Kemi shkuar, do vim ne, do vim, do vim, do vim, do vim, s'kan ardhur. Çfarë? Shumë ka premtuar po zgjezë. Vajtëm para 4 vjetë neve që bëra atë të shtëpisë unë, katën e dytë. E më tha mua do vimë të shtrojmë rrugën. Okej. S'e shtrojmë rrugën. Erdhëm puna e votimeve. Ua më jepni vot, më jepni vot, më jepni vot, do bëjmë rrugën, do bëjmë këtë, bëjmë këtë. Okej, hajde se po ta japim. Po japim votën, s'ka rrugë. Çdo çdo gjë me forcat tona. Rruga aty që është bërë nga Guroria deri këtu kemi bërë vetëm me forcat tona. Do është a që janë 200.000 lekë. Po pse ti lekun 200.000 lekë? Unë po e paguaj shtetin. Po ja jap muaj për muaj taksa çfarë do apo vjetore. Pastrim, gjelbrim, ndriçim. Po, fare as pak. Unë i paguaj, unë si kam. Taksa pagoni dhe shërbimin se merrni. Asnjë lloj gjë. Qa paguaj lek, edhe mos merr gjë. Si ja bëni për të zgjidhur problemet tuaja familjare në këtë rrugë që është gjithë gropa gropa? Ja, me të keq, se heq të zvarë. Qa bëjmë? Me të keq. Për sa kohë jeni në këtë situatë? Kemi vite, Po bëjmë 30 vite. po bëjmë shumë fare, Hajde vite, bëni se mbajmë rrugë, as bëni mend sa rrugë, vite as ka. rrugës, kazana kemi ne, as asnjë gjë. As ka zanë për të blerë. Kanalizimet e ujërave të zeza keni? Jo, Jo, re kemi, si që kemi bërë zgjidhje vetë, qa kanalizime. Rrugën e shtruar? jo, Jo, Ujë të pishëm? nuk kemi vetë kemi çpur. Ujë Ne kemi një çpur pus vetë. kemi. Ta kam çpur vetë. Banesat i keni të legalizuar si lagje këtu? Jo, Banesat? Jo. I keni legalizuar banesat? po ja I keni unë e nxjerrë? kam Po kështu i legalizuar. kemi në ato fletat I e keni kemi. me dokumente. Po ato fletat Por e kemi. infrastrukturën do nuk e kanë. Jo, jo. Do të rrugët këto. Jo, Jo. Deri te rrugët të Po të si e bën për të shkuar në qytet apo për të çuar Ikim fëmijën në kem, kopësh, shkollë? Nuk kem Po, s'vim fugoni me gjatë, gjatë atje vjen edhe kthehet. Ja sot nuk erdhi, vajti çupa në kem e çoj nusja gjatë atje, edhe ikin. Ata aty një nuk lidhen fare. Të shikosh më tej ish më keq. Është më keq më tujtë. Ish më keq. Mjek, keni mjek, u vjen mjeku? Vjen një javë të kemi poshtë të lagje. E keni bërë. Ne kemi të lagja, ne edhe duam vem atje. Jemi me reumatizëm, me paterica kemi vajtur. Edhe në në këmbë nuk shkohet. Jo, jo, nuk shkohet në këmbë, jo. Po jeni ankuar ndonjëherë se si lagje keni vajtur? Gjithmonë, e kur bëhen votat, e shtupet la foq, do bëjmë vota, do bëjmë këte, do bëjmë vota, do bëjmë këte, asnjë gjë. Asnjë gjë, gjithmonë jemi ankuar. Ja, si që shikon, dëgjuam, duolëm me ne, themi, plot do dalin andej, por... Faleminderit. Shiko, kjo është bet balt edhe do shtruar. Po. Tashti jemi 2026. Që mos ketë një rrugë, një dritë, një një kosh, në atëra gjëra. Se po bëjmë para, nuk po bëjmë prapa. ne. Prej sa kohësh jeni në në këtë situatë? Po bëjmë, që kur kam ardhur unë? Në se kështu. Mbi 10 vjet. Mbi Edhe ande poshtë rruga që duhet të lidhet, kjo rruga nga po, liqeni. Po, po, mbi 30 vjet që jam unë. Është bal. Nuk kaloj, du më vemi në lagjen poshtë, se atje kam pasur shtëpi. Po. Nuk vete dot. Jam së më, po rrin jashtë shtrirë tash kështu. Vete, unë pa një javë vjen doktoresha. Unë një javë kam vdekur. Iku kjo e spostuam teneve. Dhe na rruga unë s'kam vajtur s'vete, o është baltë. E, ku të... Shiko, juve qendrën shëndetësore keni këtu? E kemi, është larg, por edhe nuk është larg. është baltë. Po, edhe s'vin dot se është baltë. Është baltë, që vemi ne larg. Po. Edhe poshtë. Kopësht, shkolla? Jo, jo, jo. Jo, nuk kemi. Nuk kemi. Fëmijët i bëjnë lala. Si i çoni fëmijët? I themi mësuesit ke e ke në mësues. Na i merr, ti e ke rrugën, ti japim ty ne ato lekë. Edhe ai thotë, me ja se kam rrugën, i marr unë. Se ndryshe s'kemi se, se më që e çoni. Po vet ja, tash i qytë çuni, tash i e moj makinë, dy ditë ka. Edhe të fëmijën e tij që e çon, Ora, të çoni ta marri makinën. do ikin po mirë, Ka lagë shtira tash. shpenzime Se kjo është rruga e liqenit, vini vini Po, po. Po, ja, atje e depuranti. Het. Çizme 2026 me çizme. Ore, me, me, me çizme se... Jo, po dje kam zdalur. Ë? Jo, kam zdalur. Ja, vazhdon edhe shikoni qysh është. Vetëm gropa gropa. Atje në lagje. Hajde be.